Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton, Thënie për jetën, dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. A është i shëndetshëm gatimi me tenxhere me presion? Kjo është e vërteta që duhet të dinë të gjithë. Prej vitesh, tenxhera me presion ka qenë në mjet shpëtimi për anvisat të cilat jo vetëm që duhet të bëjnë ngjellën gati, por edhe të pastrojnë shtëpinë. Ajo përdorë për gatimin e ushqimeve që kërkojnë më shumë kohë për gatimet që përbëjnë, një mënyrë shumë të lehtë për përgatitjen e vakteve. Tenxhera me presion është krijuar për të parë në vitin 1679, i cili krijoi një tenxhere me kapak të izoluar për gatime të shpejta. Me kalimin e viteve, modelet e tenxhereve me presion u bën më të larmishme dhe me forma të ndryshme. Si funksionon tenxhera me presion? Në një tenxhere me presion, pika valuese e ujit rriten ndjeshëm. Kur uji është tepër i nxehtë dhe avulli i izoluar, arrin një temperaturë vlimi shumë të lartë, deri në 120 gradë Celsius. Kjo temperaturë e lartë përshpejton gatimin e ushqimeve. A është i shëndetshëm gatimi me tenxhere me presion? Shumë njerëz besojnë se gatimi me tenxhere me presion nuk është i shëndetshëm për shkak të presionit dhe temperaturës së lartë. Studimet thonë se gatimi në tenxhere me presion është mënyra më e mirë për të ruajtur beta-karotenin dhe acidit asporoik tek spinaqi. Studimet e tjera shpjegojnë se gatimi brokulin në tenxhere me presion ruan 90% të vitaminës C. Gatimi me avull dhe zgjeria ruajnë respektivisht 76% të vitaminës C. Sipas ekspertëve, ruajtja e ushqyesve tek ushqimet e gatuara me presion të lartë i atribuohet kohës së shkurtër të gatimit. Kjo do të thotë se pavarësisht se ushqimet gatuan në temperaturë të lartë vlimi, koha e gatimit është shumë e shkurtër për të mundësuar shkatrimin e plotë të ushqyesve. Për poshtë të tjerave, ushqyesi lëshohet në ujë, por në gjellë me presion nevoja për ujë është më e vogël se një tenxhere tjetër. Kësaj ushqyesit ruhen në nivele të larta. A mund të gatuan fasulet në tenxhere me presion? Ekspertët thonë se tenxhera me presion përbën mënyrën më të mirë të gatimit të fasuleve dhe lagumeve në veçanti. Këto të fundi shkaktojnë probleme me tretjen, por ku gatuan me presion të lartë, përbërësi që shkaktojnë probleme me tretjen, shuhen ndjeshëm. Tenxhera me presion i bën lagumet më të tretshme dhe ruan vlerat e tyre ushqimore. Aspektet e sigurisë të tenxherës me presion. Tenxhera me presion është një pajisje që shkakton aksidentet më të mëdha në kuzhinë. Ajo mund të shpërthejë si pasojë e faktorëve të ndryshëm dhe mund të shkaktojë lëndime serioze. Ekspertët thonë se përpara hapjes të prisni disa minuta derisa avulli të ketë dalë plotësisht, ndërkohë që në gatime duhet të përdorni sa më pak yndyrë. Mbi të gjitha, ekspertët paralajmërojnë të mos blini kurrë tenxhere presioni të dorës së dytë. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoj ta bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj, në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu.